Ngjarje e tronditse në Lezhë, një djalë vetëm 17 vjeç vret për gjakmarrje, i mitur i arrestohet nga policia dhe pranon se mori hakun e tatit. I ftohti ekstrem shkakton probleme në Verilindje dhe në Juglindje, bllokohen fshatrat në zonat e thella, vështirësi në furnizimin e ujit dhe me drita. Pas 20 vitesh, socialistët pritet të zgjedhin një president nga radhët e tyre, Ragon Ilir Meta, shumë shpejt Rama do të më ketë përballë. Prokuroria e Tiranës nis hetimet për presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, akuzohet për vjedhje dhe shpërdorim detyre. Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaron se pandemia e koronavirusit po shkon drejt fundit, shkak po bëhet prania masive e variantit Omicron. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Gjakmarrja ka kthyer sot në një vrasës një djalë vetëm 17 vjeç, i mituri nga Lezhë, qëlloi vëllain e personit që i kishte ekzekutuar të atin 13 vite më parë. Pas arrestimit nga policia, 17 vjeçari pranoi se kishte humbur edhe ëmën atë tragjedi, ndërsa sot ai tha se krimin e bëri për të marrë gjakun e babait të tij. Një vrasje për gjakmarrje tronditi Lezhën këtë të hënë. Lek Legjona i 65 vjeç u ekzekutua me armë zjarri në oborin e banesës së tij në fshatin Manati. Ai u qëllua me 4 plumba. Si pasojë të shtënave, 65 vjeçari humbi jetën në vend. Ngjarja rënd ndodhi rreth orës 12, ndërsa si autor të dyshuar policia arrestoi një 17 vjeçar. I riu ka pak minuta pas krimit. Hetuesit sekuestruan edhe pistoletën me të cilën mendohet se adoleshenti kreu vrasjen. Ndërkohë vetë 17 vjeçari pranoi autorsinë e krimit. Ai tha para agjenteve se mori hakun e teatit. Konflikti mes dy familjeve ka zënë fillë në vitin 2009 kur vëllai i viktimës, Ndue Legjoni, vreu me armë zjarri babain e autorit, Gjon Prevathin. Në të njëjtën ditë, nëna 17 vjeçarit u helmua duke i dhënë fundjetës. Kjo gjë bëri që i miturit të rritet jetim. Edhe pse Ndue Legjoni po vuan dënimin në burg për krimin e kryer 13 vite më parë, fenomeni gjakmarrjes mes dy familjeve nuk është ndalur. Verilindja dhe Juglindja e vendit po përballen me pasojat e të ftoftit ekstrem. Fshatrat në zonat më të thella malore janë bllokuar dhe komunikimi me qendrat urbane është shumë i vështirë. Kalimi i mjeteve në disa segmente të rrugëve rurale bëhet vetëm me zinxhir. Acari vijon të mbaj të mbërthyer qarkun e Dibrës. Temperaturat gjatë natës zbritën deri në minus 17 gradë Celsius. Problematike situata vijon në zonat e thella malore, ku ngricat kanë mbërthyer gjithçka. Edhe pse rrugët e njësive administrative janë të hapura, kalimi në to bëhet vetëm me zinxhir. Fshatrat e Krastës, Ostrenit dhe Trebishtit, si edhe Tërnova e Madhe në Bulqiz, janë pa komunikim për shkak të trashësisë së madhe të dëborës. Edhe në bashkinë e Dibrës, fshatrat e Lurës, Kalasë së Dodës e Selishtës janë të bllokuara. Ndërkohë, lëvizja e mjeteve në rrugë bëhet me vështirësi për shkak të akullit. Gjendja e rrugës është me akull pjesë-pjesë. Pjesërisht e kanë pastruar, por akulli është prezant. Temperaturat në krasë janë minus 17 gradë dhe nuk dilet jashtë. Probleme ka edhe me furnizimin me ujë të pishëm, për shkak të ngrirjes së tubacioneve, qindra banorë në qytetin e Peshkopis, por edhe të Bulqizës vuajnë mungesën e ujit në këto ditë ftohta. Ndërkohë nuk raportohet për probleme me energjinë elektrike. Temperatura është shumë ulët në juglindje të vendit. Në këtë moment temperatura është minus 8 gradë. Ndërkohë që në orën 04:00 të mëngjesit të sotëm, burimi zyrtare bëjnë me dije se temperaturat kanë shkuar deri në minus 15 grad në zonat malore. I ftohti duket se veç ngricave ka sjell dhe vështirësi për banorët e Korçës që të përballojnë shpenzimet e ngrohjes me druzjarri, por ka edhe nga ata që i kanë marrë masat me kohë për këto ditë të ftohta. Tot goxha ftoht, sa zdalin dot nga shtëpia. Për ngrohen jemi keq, druz kemi, gjera kemi, jemi të mbaruar, jemi fukarenje, jemi shumë keq. Si do t'ja dalim neve? Ftoft? Ftoft, shumë ftoft. Po si ja bën? Me drogë kemi, me zjarë, me ngrojme. Ne Korçarët jemi mësuar me këtë klimë. Që do të thotë? Që do të thotë e durojme. Si ja bëni në këto ditë kaq të ftohta?
Situata më e vështirë është në zonat malore të qarkut të Korçës, kryesisht në fshatrat e thellë të njësive administrative Lekas, Propisht, Dardhas, Velçan dhe Trebinj. Komunikimi i fshatrave me qendrat e njësive është mjaft i vështirë për shkak të borës dhe prezencës së akullit në rrugë. Një grup të rinjsh protestuan sot përpara Ministrisë së Arsimit për mungesën e ngrohjes në shkolla. Ata kërkuan nga qeveria që të japë një zgjidhje reale këtij problemi dhe jo duke pezulluar mësimin për 3 ditë. Në ditën ndërkombëtare të arsimit, një grup të rinjsh kanë protestuar para ditën e sotme përpara Ministrisë së Arsimit për mungesën e sistemit të ngrohjes në shumë shkolla. Ata kishin marrë me vete disa ngrohse, të cilat thanë se po ja dhuronin ministrisë për t'i dhënë sa do pak zgjidhje situatës. Tubuesit thanë se jemi në kohën e regjistrimit digital dhe shkollave pa dyere dritare, madje edhe në kohën kur mësuesit kanë frikë të thonë kemi ftohtë. I ftohti i ka bllokuar atyre aksesin dhe qasje në shkollë. E çfarë na duhet ne sot digitalizimi, e çfarë na duhet ne sot integrimi në Bashkimin Evropian, kur në shkollat tona mungon gjëja më primare për një nxënës që është ngroja. Pas një mësues nuk guxon dot të thotë kanë ftohtë. Në çfarë republike jetojmë ne kur ke ftohtë dhe nuk mund të thuash që ke ftohtë? Problemi i ngrohjes nuk qëndron vetëm në arsimin parauniversitar. Këtë e pohojnë studentë të fakulteteve të ndryshme. Se ne këtu jemi mbledhur për të protestuar në lidhje me ngrohjen në përshkolla, ku është një funksion i cili nuk funksionon. Edhe në fakultetin nuk është se kemi një situatë akoma më të mirë. Ministria ka për detyrë që t'i pajis shkollat dhe universitetet, të paktën nga pjesa e saj të jetë siguruar që studentët edhe nxënësit të jenë ti me kushtet minimale në. Ministria e Arsimit Evis Kushi reagoi pas protestës duke sqaruar se mbyllja e shkollave deri të mërkurën nuk lidhet vetëm me mungesën e sistemit të ngrohjes, por edhe me probleme të tjera që lindin për shkak të temperaturave në 0 gradë. Lidhet edhe me rrugën që duhet bëjnë nxënësit deri në shkollë, që natyrisht mund të ketë rreziqe për shkak të ngricave apo rreshjeve të borës, por mund të ketë lidhje dhe me depozitat e ujit. Për shembull, jemi informuar që në shumë shkolla depozitat e ujit kanë ngrirë dhe nuk ka ujë në përshkolla. Protesta e sot më erdhi për shkak të vendimit të fundit të Ministrisë së Arsimit për pezullimin e mësimit për 3 ditë. I ftohti ekstrem, ndërkohë po rrit ndjeshëm edhe konsumin energjisë elektrike, kryesisht në pjesën perëndimore të vendit, për pasojë edhe defektet janë shtuar. Ky fund janari po shënon temperatura shumë të ulta që ka sjellë dhe rritjet e konsumit energjisë elektrike kryesisht për efekt ngrohje. Duke u referuar të dhënave nga kompania shpërndarjes së energjisë, konsumi këtë ditë të ftohta ka arritur në 25.000 megawatt, një nivel afër pikut që mund të përballohet. Trendi i rritjes së kërkesës për konsum është 3% çdo vit, që është normale, ndërsa ndryshimet klimatike shoqërohen pasaj me rritjen e kërkesës për konsum në rang vendi. Nëse do ta krahasojmë me janarin e 2021-shit, është 8%. Zonat kryesore që mbajnë peshën më të madhe të konsumit janë Tirana dhe Durrësi, ku vetëm në këtë rajon rritja e konsumit energjisë ka arritur në rreth 20%. Këto janë dhe zonat ku dominon përdorimi i energjisë për ngrohje, ndërsa rajoni me peshën më të ulët është Juglindja, që përdor masivisht ngrohjen me dru. 70% të konsumit është zona perëndimore, pra duke filluar nga pjesa e Veripojse deri në Ksamil. Pra këtu kemi 70% të konsumit, ndërsa 30% është në krahun lindor të Republikës. Por në ditë të tilla edhe defektet janë të pashmangshme, kryesisht në fshatrat. Neve 7 linja kemi, ka të cilat janë për shumë po të shofim në këtë. Aktualisht është me problem Shkodra, janë zona kryesisht rurale, ndërsa qytetet e këto në kryesisht janë normale. Vora ka atë influencën e vetë, erat, sidomos këto zonat veriore janë në influenca, për shumë pjesa e Burelit dhe Bulqizës është tipike që është në influencat e erave. I gjithë rrjeti energjetik arrinë 25.000 km me 1.200 linja në total dhe me mbi 1 milion abonent që furnizohen me energji elektrike. Presidenti i ri i Republikës pritet të jetë një socialist. Kryeministri Edi Rama foli sot për rikthimin në krye të shtetit të një personaliteti nga radhët e shumicës. Madje ila të hapur edhe mundësinë që presidenti i ri të vinë nga jashtë kufijve.
Pas 2 dekadash, presidenti pritet të jetë i socialistëve për shkak të përçarjes e Partisë Demokratike, kryeministri Edi Rama, dialogun për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit nuk do ta bëjë me demokratët e ndarë me Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, por me të vetët dhe popullin. Do duhet zgjedhim presidentin e Republikës dhe do zgjedh ky grup parlamentar në radh parë. Komplikimi i skajshëm i situatës me krijimin e dy partive demokratike na e bën vështirë të gjejmë adresën se ku ta kërkojmë dialogun. Me angazhimin se institucionit të presidentit duhet i kthehet digniteti i munguar për gjatë viteve të drejtuara veç mas nga Ilir Meta, kryeministri tha se presidenti i ardhshëm procedurat për zgjedhjen e të cilit nisi në mesin aprillit mund të jetë edhe nga përtej kufirit të Shqipërisë. Pas një serie personazhesh që e kanë degraduar figurën e presidentit në një prezencë minuse, për të thënë më të paktën, ne kemi përgjegjësinë e madhe që t'i japim popullit shqiptar në kryet shtetit një njerëz normal. Ende pas zhurtarizuar kandidatët për krye bashkiak për zgjedhjet e pjesëshme vendore të 6 marsit, Edi Rama kërkoi organizim dhe fitore në të gjashta bashkitë. Me kujdesin më të madh për të mos promovuar turizmin elektoral me deputet që nisen atje për me demek mbështetje dhe pastaj bëjnë më shumë zhurm se punë. Ofertën e kundërshtarve mes të cilëve dhe atët e Ilir Metës që sipas Edi Ramës endet mes gratës dhe non gratës e lexon si një garë më së shumti mes njëri tjetrit. Dy parti demokratike, njëra më e madhe se tjetra dhe një tjetër parti më e madhe se dyja bashkë, ngjitur me të madhen e trejave. Tre lider, njëri grata, tjetri non grata, i treti dyja bashkë, edhe grata dhe non grata. Tre popuj nga mbrapa tyre, populli 11 vjetorit, populli 18 vjetorit, të dy në shërë për vullën e 8 janarit dhe populli 2 marsit pa dyshim i treti vërteti që merë jetë nga shërët mes parit dhe dytit. Dhe në emër të këtyre tre popujve do të thiren në 6 fushata të gjithë bravagjint, qysqingjint dhe trastagjint për t'i kërcyre në kuris njëri tjetrin. Ta mamë si në atlojnë e vjetër rraqe rraqe kiki ko sa gishta janë këtu. Për grupin parlamentar të socialistëve, kërkesa ishte që të vetë përmbahen gjatë diskutimeve në komisionet e ndryshme parlamentare të mos bien prerë provokimeve dhe lajthitjeve të kundërshtarve të tyre. E ndërsa shumica po bëhet gati që të zgjedhë presidentin e ri të vendit, kreu i shtetit aktual Ilir Meta tha se shumë shpejt do të jetë pjesë aktive e politikës, por ai siguroi se deri në fund të mandatit nuk do të përfshihet në debatin mes palëve. Presidenti i Republikës Ilir Meta i është kundërpërgjigjur kryeministrit Edi Rama duke paralajmëruar se së shpejti do të kthehet në arenën politike. Pasi zhvilloi omazhe pranë monumentit Ismail Qemalit, i cili u nda nga jeta në 24 janarin e 1919, Meta deklaroi se deri në 24 korrik do të jetë në krye të shtetit, duke i qëndruar larg debatit politik. Koha e teatrit kukullave përfundoi politik përfundoi me 25 prillin. Kështu që presidenti Ilir Meta as nuk ka marr, as ka ndërmend të marr pjesë në asnjë garë politike partijake deri në 24 korrik dhe të gjithë ata që ka marr mallit të kualifikohen me Ilir Metën do ta kenë të mundësi shumë shpejt. Kreu i shtetit ka theksuar se roli i tij në raport me zgjedhjet e 6 marsit do të jetë më i tërhequr, pasi sipas tij, sot ndryshe nga një vit më parë, opozita është në parlament. Kemi disa deputet, nuk e di, a janë të gjithë, të angazhuar, përkushtuar për të përmbushur misionin e opozitarizmit në vend, por në çdo rast ka shumë të tillë që duhet bëjnë detyrën në e tyre. Unë bëj thirrje të gjithëve të punojnë për të rivendosur integritetin e votës lirë. Ndërkaq, presidenti i Republikës ka reaguar edhe për përplasjen e fundit në lidhje me zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit. Unë dënoj çdo ndërhyrje të politikës, çdo ndërhyrje që synon në shantazhimin ndaj atyre që duhet të zgjedhin. Ilir Meta nuk ju shmang komente vetëm në lidhje me reagimet që solli postimi i tij në rrjetet sociale, kur nga Korça zgjodhi të recitonte një vjersh. E kuptoj që çunat e shoqatës Ballkanit Hapur janë shqetësuar nga përmbajtja e vargjeve që unë recitova, që i dedikohen një akti patriotik të jashtëzakonshëm, sikurse është hapja
e shkollës parë shqipe në Korçë. Por natyrisht ata janë të lirë të vazhdojnë me poezitë e Ballkanit të hapur si Ina Ina e tjerë. Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit nuk i ka kryer veprimet e kërkuara nga gjykata e posaçme lidhur me ish antarin e gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Gjatë seancës së kësaj të hënë, Lulo ka paraqitur prova të reja për hetimin e pasurisë së tij, të cilat do të merren në shqyrtim nga ekspertët, ndërsa seanca është shtyrë për në datën 7 shkurt. Fatos Lulo akuzohet për mos deklarim dhe fshehje të pasurisë. A ishte i pari gjyqtar që u nënshtrua procesit të vetingut dhe që u shkarkua prej Komisionit të Pavarur të Kualifikimit në Korrik të vitit që shkoi. Noterët përbëjnë kategorinë e radhës që do t'i nënshtrohet procesit të vetingut, por ndryshimet ligjore shkaktuan sot debate mes shumicës dhe opozitës në komisionet parlamentare. Pas gjyqtarëve, prokurorëve, policëve dhe notera do t'i nështrohen vetingut. Komisioni ligjeve ka kaluar sot ndryshimet në ligjin për notarin, ku sankcionohet se noteri do t'i nështrohet verifikimeve nëse ka apo jo lidhje me personat përfshirë në krimin organizuar. Por opozita këmbgulli që kësaj mase i mungon morali, por sa kohë që nuk pranohet nisme e PD-s, që vetingut i nështrohen edhe politikanët. Dhe nëse një kandidat për deputet, për noter, ka kontakt me Ymer Lalin, për shembull. Ti e kalon apo nuk e kalon? Sepse ti ndërkohë ke kontakt vetë me të. Prandaj do duhet fillimisht ta shtrim të standard te zyrtari që aplikon masën dhe pastaj ta kalojmë te kandidati për noter. Se na ndërhyjnë Ymer Lala dhe thotë kaloje këtë se shmiku im. Unë në fakt nisëm nga qëllimet mira dhe besoj që çdo zyrtar publik i këtij shteti, për sa kohë ka një funksion publik, nisët nga qëllimet mira. Unë për shembull besoj që zoti Bardhi si ministër drejtësie qeverinë përkohshme është nisur nga qëllimet mira kur defishoi tarifat e përmbarimit privat për qytetarët. Pavarësisht se gjykata e shkallës para administrative dhe gjykata e apelit e konsideroi atak në ligjor kundërshtim me ligjin. Sipas ligjit, noterët në momentin që kalojnë provimin, i nështrohen verifikimit për integritetin. Nëse ministri i drejtësisë konstaton se një noter ka kontakte me persona të krimit organizuar, vendos kualifikimin e tij. Nga ana tjetër, ligji parashikon edhe inspektime të rregullta për të gjitha aktet e një noteri i cili ka kontakte të papërshtatshme me personat përfshirë në krimin organizuar. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, po hetohet nga Prokuroria e Tiranës. Ai dyshohet se ka shpërdoruar detyrën duke abuzuar me fondet për klubin e futbollit të Tiranës. Prokuroria Tiranës ka nisur hetimet për abuzim me fondet dhe shpërdorim të detyres për kreun e Federatës Shqiptare të Futbolit Armand Duka. Burimet bëjnë të ditur se sektori krimit ekonomik i policisë e Tiranës ka bërë një kallëzim pranë organit të akuzës për kreun e FSHF-s dhe vetë Federatën Shqiptare të Futbolit. Më herët bashkia në cilësinë aksioneri të klubit të futbolit Tirana kërkoi një hetim kombëtar dhe ndërkombëtar për shkeljet dhe korrupsionin që dyshohet të jenë kryer gjatë këtyre viteve nga Armand Duka. Burime nga Bashkia e Tiranës konfirmojnë se një skuadër juristësh po punojnë mbi një dosje voluminoze shkeljesh për ta dorëzuar pranë organeve të drejtësisë shqiptare dhe institucioneve të huaja. Një nga abuzimet mbi të cilin po bëhen verifikime lidhet me faktin se Federata Shqiptare e Futbollit i transferonte vlerat monetare klubit të Tiranës tek individet, edhe pse ishte në djeni të një borxhi që Tirana i kishte tatimeve. Klubi i futbollit të Tiranës ka një shumë të konsiderueshme borxhesh ndaj tatimeve dhe llogariti ka të bllokuara, por Federata Shqiptare e Futbollit shmangte rrugën zyrtare të kalimit të parave duke përdorur llogari të individeve. Ndërkohë vijojnë akuzat në distancë mes Federatës së Futbollit dhe Bashkisë së Tiranës. Qeveria e futbollit thotë se ndërhyrja në zgjedhjet e brendshme dhe gjua kërcënuese janë të papranueshme, ndërsa Velia nga ana e tij reagoi duke thënë se nuk tërhiqet nga qëndrimet. 1-2-3-4, jemi gati, ju lutem? Thellohet përplasja mes kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe kreut të Federatës së Futbollit Armand Duka. Qeveria e futbollit shqiptar nëpërmjet një konference për shtypa akuzoi Veliajin se po ndryn direkt në zgjedhjet e shoqatës rajonale të futbollit Tirana, të cilat zhvillohen sot pasdite, e që do të prodhojnë vota që ndikojnë në zgjedhjet për kreun e federatës në 2 mars.
FSHF akuzoi Veliaj se ka kërcënuar hapur një pjesë të antarëve të kësaj shoqate gjatë një takimi të zhvilluar ditën e diel pas dite me dyert mbyllura. Federata publikoi audio duke nënvizuar se gjuha e përdorur nga kryebashkiaku me trajnerët dhe mësuesit e edukimit fizik është ajo e një rrugaci dhe të fortë ilaçe. Po mirë më sulm, po që qesh me mua tani këtu. Po si ka mundësi që ka marr dinitetin, nuk ka marr burrin. Po si si mund të presi rodi koçet të cilësh rodi duke qenë çun futbolli i ri. Po çfarë i bësh? Ndërsa për të vërtetuar futjen e duarve të politikës në futbol, siç pretendon FSHF, zyrtarët e federatës evidentuan një tjetër pjesë të fjalës së Veliaj. Unë jam përballë, jo FIFA dhe UEFA, po Jezusi me Muhamedin zbresi nuk e ndalin dot këtë çështje. Se ti nuk mund vjedhësh tek ekrani. Ti nuk mund bësh zyra me elektronik. Ti nuk mund blesh Bentley me lekë të pagave. Ti nuk mund blesh shtëpi në Mayfair, në Londër, me lekë të topave të Tashkentit. Nuk ka mundësi. Si biçi ne këtu i vitin. Por nëse FSHF bëri të ditur se do të ndërmarrë veprime ligjore për këtë rast, vet Veliaj pranoi vërtetësinë e materialit audio, duke shtuar se FSHF po angazhohet në përgjime dhe shantazhe për llogaritë të BE-ut të saj. Më herët këtë të hënë prokuroria e Tiranës nisi veprimet e para hetimore ndaj Armand Dukës për akuzat të shpërdorimit të detyrës dhe abuzimit me fonde. Pavionet e spitaleve, kryesisht të pediatrive, janë të mbushura me pacientë për shkak të virozave të sinës dhe të koronavirusit. Mjekët thonë se të moshuarit dhe fëmijët duhet të mos qëndrojnë në ambiente të mbi populluara. Janari dhe shkurti janë muajt ku virozat janë dominante në pjesën më të madhe të popullatës. Mjekët e familjes shprehen se këto viroza prekin thuajse të gjitha gruposhat, ndërsa simptomat i kanë thuajse të njëjta me variantin e ri Omicron të koronavirusit. Virozat janë në kulm tani se zyrtarisht në shkurti është periudha ku ne kemi pasur dhe kemi gjithmonë pjesën më të madhe të fluksit edhe të virozave. Këto ditë në fakt qarkullojnë shumë dhe janë bërbash në fakt shumë viroza po edhe me COVID-19, po kryesisht virozat ato që janë influenca. Të prekur janë thuajse të gjithë në fakt. Dëgjon njerëz që janë në familje familje, 2 apo 3 veta të prekur me të njëjtat simptoma. Fëmijët janë pa diskutim shumë të rrezikuar, duke qenë që frekuentojnë çerdhe të kopshte. Vazhdojnë të jenë sigurisht të rinj të problematik në viroza. Pa diskutim ka një rritje të rasteve dhe të pacientëve që kërkojnë në fakt konsult me mjekun e familjes. Pa diskutim dhe të moshuarit, nuk ngelen mbrapa, sepse temperaturat e larta shumë tek fëmijët që shkojnë deri 39-40, ndaj edhe ne u themi shpesh prindërve që duhet bëjnë kujdes, nuk duhet neglizhojnë asnjë simptom, duhet drejtohen te pediatri, duhet drejtohen te mjeku familjes për të marrë gjithë shëllët e nevojshme. Qëndrimi në ambjentet e mbyllur është një ndër momentet që duhet të shmanget, kryesisht nga fëmijët, moshat e treta, si dhe të sëmurët kronik. Të moshuarit, fëmijët edhe ata me smundshmëri kronike duhet kenë më kujdes. Në këto ditë duhet evitojnë daljet në mëngjesin darkë që janë temperaturat e pikut që janë shumë herë më të ulta. Sigurisht duhet të qëndrojnë në shtëpi, duhet të qëndrojnë në ambiente të ngrohta, të kenë pak a shumë një temperaturë konstante. Në fakt, shmangje këtyre ambienteve të mbyllura dhe grumbullime me shumë njerëz, e kafeve, e restoranteve, e bareve që shpesh mblidhen nëpër këto ambiente dhe pastaj mundësia për të përhapur për virusin edhe për të kontaminuar është edhe më lartë. Mjekët thonë se kanë vërejtur edhe raste me gripin stinor, por ato janë shumë të pakta në krahasim me virozat e sinës, apo edhe me rastet e të infektuarve me Omicron. Banorët e Kuksit, por jo vetëm, protestuan kundër ashpërsimit të masave në kufirin me Kosovën. Ata thanë se kërkesa për një pasaport me 3 doza të vaksinës është e tepruar. Qytetarët e Kuksit zhvilluan një protest paqësore në pikën e përbashkët të kalimit kufitar Shqipëri-Kosovë, me qëllim heqjen e pengesave për lëvizjen e lirë të shtetasve shqiptar. Detyrimi për të patur një pasaport vaksinimi me të treja dozat që hyrin në fuqi nga qeveria e Kosovës të shtunën, ka tensionuar shqiptarët e zonës që udhëtojnë çdo ditë drejt vendit fqinj. Kuptohet sigurisht se është vështirë, po nuk kam para pa kjo punë hiç ne. Nuk e di se çka ky Alpin Kurti shumë dopt, e shoh edhe pasha në gjithë këne edhe nuk e di se çka. Nuk e di pse t'ju i lejojnë këne, a prej neve nuk po na lejojnë myjani. Po patjetër se do të hiqet. Ne jemi në minje. Nuk e di se pse çka bën kështu. Jo, unë punoj për ditë këtu, ama tashi nuk po na lejojnë.
Banorët e zonës thonë se kjo masë është absurde, pasi edhe për qytetet kryesore evropiane janë të mjaftueshme dy doza vaksin. Nuk e di se pse na kanë bënë atë punë ne, kur shkojnë në Europë me dy doza, edhe në Tirish në Kosovë me dy doza, tre doza, kurse në Shqipëri akoma nuk ka dalë vaksina e tretë. Më duket shumë absurde. Dy doza kam pa provuar tash. Nuk e di, tash do të më lëna, do të më thënë, nuk e di. Por ne është një tarifë rond, paguim 20 euro për të futur në Kosovë, edhe për të kthyr. Ku kam dy dozë, dy vaksinat e bomba është, nuk duket normal. Qeveria e Kosovës prej datës 22 janar ka vendosur masa të reja për të frenuar përhapjen e COVID-19. Në pikën 2 të këtyre masave, thuhet se çdo person i cili hyn në territorin e Kosovës duhet të ketë certifikatën me 3 doza të vaksinave, ndërsa për të gjithë ata të cilët kanë vetëm 2 doza, duhet të kenë edhe testin PCR të bërë 48 orë para mbërritjes të pikën kufitare, test që kushton 30 euro. Një ekspozitë e veçantë është hapur në qytetin e Sarandës. Bashkia atje ka mundësuar prezantimin e 158 krijimeve me temë edukimin. Në ditën ndërkombëtare të edukimit në Sarandë organizua ekspozita virtuale EduArt. 158 krijime artistike në pikturë, ese, vizatim, video sensibilizuese e kolaje u prezantua në ambjentet e brendshme të bashkisë. Punime këto të nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe atyre të mesme të qytetit bregdetar, që u ekspozuan fillimisht në rrjetet sociale. Sipas kryetarit të bashkisë, aktivitetet të tilla synojnë promovimin e çdo talenti në Sarandë. Është dita ndërkombëtare për aksionin dhe edukim dhe në këtë kuadër Bashkia Sarandë mori iniciativën të organizonte një konkurs, konkursin Eduard Edukim nëpërmjet artit. Ishte një thirrje që u drejtua të gjithë nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të Bashkisë Sarandë. Dhe me kënaqësi më të madhe mund të them që përgjigja dhe replika e tyre ishte shumë e kënaqshme. Kishim rreth 158 punime, të cilat u realizuan në disa gjini, në gjininë e pikturës, të vizatimit, të eses, të video dhe të kolazheve. Pati një pjesëmarrje të kënaqshme. Në këtë konkurs u ndan çmime vlerësuese për nxënësit me punimet më të mira. Këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshim.